Sot, që të kuptosh një gjë, sot, dola për qef të shpirtit tim, mora të shezlongu dhe po rria në djellë. Tu, erdi atu. Po, Jo. nuk po flasë për ty. Jo. Pa me rasti, dua të flasë për ty, do vi të flasë me ty tani e tutje. Okej? Po, faleminderit shumë. Erdi dhe po diskutonim për Eglin. Për një gjë që besoj që nga përket të dyjave. Ajo e ka një histori të shkuar me Eglin, dërsa unë jam tani me Eglin. Dakor? Se cila ka këmbështrimin tonë për gjë. Iku. Këtu, nëse ti nuk e pe, po haja krepa. Erdi dhe fond thoshte batutat e veta. Dakor? Nëse e mban mend, kam thënë, unë nuk çohem asnjëri nga aty ku jam. Kushdo të di. Tani ti, çfarë pret ti që unë të bëj? Të çohem dhe ti them asaj futem shumë mos më afro mua? Kur ajo mua më thot, vjen Tila dhe më thot 2-3 gjëra, i vjen gruaja e xhaxhait saj dhe ne flasim si njerëz, komunikojmë si njerëz në shtëpi. Unë qytetarina kam marrë me vete, nuk e kam hedhur në kosh për hir të lojës. Sepse për hir të lojës, prandaj them që nuk e kam shit shpirtin kësaj loje. Unë do vazhdoja të hakërresha me të dhe të thoja 1001 zeza. Sepse më ka thënë 1001 zeza. Po unë shpirtin nuk e kam lënë të dera, as qytetarinë se kam lënë të dera. Po karakterin? Një sekond, erdi te, ajo mua nuk më cënon asnjëherë në karakter. Që ke qytetari nuk të cënon në karakter, asnjëherë, kur. Nuk të cënon në karakter. Pra, që të kuptosh, unë nuk kam shku te Rozi dhe nuk jam lëpi Rozit ndonjëherë. Kjo është të cënoj në karakter. Shiko që si e shoh fundën.